Një rrugë që do të mbajë emrin Kuvajti dhe që është një shenjë mirënjohje për marëdhëniet e shkëlqyera mes dy vendeve në të gjitha nivelet, si në ato parlamentare dhe në ato sociale. Në ceremoninë e inagurimit ishin të pranishëm ambasadori i Kuvajtit, si dhe personalitete të larta të jetës politike, kryetari i Kuvendit Ilir Meta, ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto, kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj, si dhe konsulli i nderit të Meksikës në Tiranë, z.Ylli, Ndroqi. Pas zbulimit të plakës, ku ishte gdhendur flamuri kombëtari Kuvajtit, të pranishmit patën mundësinë të falenderojnë dhe urojnë për kontributin e jashtëzakonshëm gjatë shërbimit të tij në Shqipëri, ambasadorin e Kuvajtit, Najib Al-Bader. Gjatë bisedës së zhvilluar në ambientet e ambasadës, nuk kanë munguar as falënderimet për kontributin e atyre që tashmë janë kthyer në miq shqiptar të ambasadorit Al-Bader. Dua të rezervoj një minjore të veçantë dhe falënderim për partnerin ton mediatik, zotin Ylli Ndroqi. Ju keni qenë për herë me ne. Kujtoj edhe vestën e parë të ambasadës që kemi organizuar bashkë. Veçoj vizitën tuaj në Kuvajt dhe takimin me ministrin e informacionit. Kryetari i Kuvendit, i cili vizitoi Kuvajtin në gusht të këtij viti, vlersoi rolin e këtij shteti në projekte zhvillimore, si në shkolla dhe projekte të tjera sociale infrastrukturore, si dhe rolin e ambasadës në të gjitha fushat. Dikur kjo rrugë njihej si rruga e Zibrakëve, tashmë me emrin Kuvajti, ajo do të përdoret nga disa ambasada dhe rezidenca të vendosura së fundmi në këtë zonë. Ishte propozimi i njësisë bashkiake numër 2, dhe më pas vota e këshillit bashkiak që e bëri këtë propozim realitet. Dhe si për të falenderuar dhe për mbështetjen që i ka dhënë ish kryetari të bashkisë dhe rivalit të tij politik, kryetari aktual i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj i ka dhuruar një ditë më parë ambasadorit Najib Al-Bader çelësin e Tiranës. Shteti Kuvajtiani është përgjigjur bashkisë me disa projekte strategjike, ndërsa bilanci në përfundim të mandatit 4 vjeçar të ambasadorit Najib Al-Bader flet për një rezultat dhe punë të shkëlqyer që ka kulmuar në marrëdhëniet Shqipëri-Kuvajt. Ambasada e Kuvajtit është hapur për herë të parë në Shqipëri në vitin 2011, por vetëm një vit më parë nën kujdesin e ambasadës, shteti Kuvajtian ka investuar 10 milion euro në 16 projekte të ndryshme, kryesisht infrastrukturore, paralelisht me inagurimin e rrugës. Në Tiranë ka mbritur një delegacion teknik nga Fondi Kuvajtian për zhvillim ekonomik për të finalizuar marrëveshjen për financimin dhe riabilitimin e rrugëve në jug të vendit me një fond që kap shifrën e 41 milion dollarëve amerikanë.